Dhe tani do të lidhemi me teatrin kombëtar, sepse kolegu im Max Rama është aty bashkë me Neritan Licaj. Neritani kuptohet për të mbajtur edhe në distancën sociale, e kemi në rolin edhe të gazetarit. Neritan, mirëmëngjes, mirë se erdhe në ABC-n e mëngjesit. Mirëmëngjes, Keli, kënaqësi të dëgjohemi bashkë. Atëre, në fundjavë morëm vesh që tashmë çështja e teatrit i ka kaluar bashkisë. Ky ishte vendimi i qeverisë, ka pasur një protestë madje, e cila është shoqëruar me dhunë. Por ndërkohë ju keni rifilluar turnet e natës apo jo në teatr? Jo, ne nuk i kemi lënë kur turnet e natës, Keli. Edhe gjatë kohës koronavirusit. Kanë qenë të reduktuara, pra nuk kanë qenë si përpara kur rinin grupe të mëdhaja, por kanë qenë të reduktuara në 2-3 persona edhe për të qenë vetë të përgjegjshëm kuptimin e të ruajturit të jetës njëri tjetrit, por gjithë kohën e koronavirusit në teatr ka pasur gjithmonë turne ditën natën për të vazhduar rezistencën tonë. Pra, ti sot e ke gdhir në teatr, kjo është ideja? Po, si shumë net të tjera të koronavirusit. Atere, i dashur Neritan, kalimi nga pushteti qendror të pushteti vendor, të kjo është përjetuar si humbje apo si fitore, sepse lexoj disa deklaratat ndryshme? Për mua nuk ka rëndësi se si mund të lexohet kjo. Për mua është një shenjë pastër e një absurdi të madh edhe ligjor edhe qeverisës. Sepse e para njëra akoma nuk është tërhequr ligji special fusha. Vërtet firma fusha u tërhoq, por ligji special vazhdon të rrinë në parlament. Pra është nuk është tërhequr nga parlamenti. Pra ka një handicap që a ishte një ligj që ti e di shumë mirë, shkelte në ndenet kushtetutës e tjerë tjerë. Tani, me një VKM, prapë në kundërshtim ligjor, i kalon truallin e teatrit bashkisë. Po mirë, po kjo godina ku është? Godina është në ajër. Pra, është një absurd i madh që këta e kanë bërë këtë çështjen e teatrit kombëtar një çorbë të madhe dhe kanë përshtypjen, kjo është përshtypja ime personale, nuk po din si dalin nga gjithë kjo rrëmuj, qoftë ligjore, qoftë morale, qoftë qeverisë, qoftë politike, dhe tani nuk din çfarë bëjnë për mendimin tim. Për mendimin tim, kjo është një fitore, për mendimin tim personal, kjo është një fitore. Që Rama e ngeci topin këtij të bashkisë është një fitore e madhe. Pra, në një lloj mënyre lau duart si Ponc Pilatit i tha bashkisë na merr ti, ndërkohë që është absurd i madh edhe ky sepse teatri kombëtar është në varësi të qeverisë, pra është varësi të Ministrisë së Kulturës. Si mund t'ia lësh ti bashkinë? Teatri kombëtar nuk i takon Tiranës. Teatri kombëtar i takon edhe Tiranës, por i takon gjithë Shqipërisë, është kombëtar. Domthonë, për mua është një fitore. Për mua është tani po ja përpiqen t'ia ngecin topin njëri tjetrit sepse nga gjithë kjo aferë korruptive e teatrit kombëtar, antiligjore, antikushtetuse, janë bërë pis, sidomos pushteti, qoftë qendror, qoftë edhe vendor. Ky është mendimi dhe opinioni im. Gjithë, përsa i përket anës ligjore, aty ka një lloj absurdi, sepse qendra e qytetit Tiranës, ose ndërtimet, projektet mbi qendrën e Tiranës, varen nga këshilli kombëtar i rregullimit të territorit, jo nga këshilli Po, shiko, në fshetësi, Keli, të t'i jap një detaj, në fshetësi, në sekret, këta e kanë hequr teatrin kombëtar si zonë historike. E kanë hequr, ky është kulmi më i madh, ata kanë falsifikuar, kanë gris fletën kur teatri kombëtar ishte brenda zonës. Monumenta ai është pa diskutim, por e kanë grisur fletën ku të paktën ishte truall historik, le të themi, i Tiranës. Pra, e kanë hequr fare dhe këtë na kanë konfirmuar njerëz që kanë qenë dikur ministër kulture etj etj. Që ta sqarojmë këtë gjë, i bie që teatri nuk është në një zonë qendrore të Tiranës, në një zonë historike të qytetit, si pas të vendimi, kuptohet. Ka qënë dhe këta në fshetësi e kanë hequr, po. Kanë qënë dhe imagino, atërë kur debatoj në Komisionin Parlamentar për Artin dhe Kulturën, që është farë në gjithë me ju, është në zonë historike apo nuk është? Po, nuk e dimë. Sepse transparencë nuk ka për këtë gjë. Ne i kemi kërkuar, bile u kërkua dhe atëre në Komisionin Parlamentar për Artin dhe Kulturën, u kërkua kjo gjë dhe nuk u çua fare dokumenti se ku qëndron, kadastra, gjithë të gjërat, nuk i bën fare le të themi publike këto gjëra, i mbajtën të fsheta, nuk imagjinoj, nuk i dorëzuan as në Komisionin Parlamentar. Institucionet që janë të detyruara të bënin transparencë përpara parlamentit për këto gjëra nuk i bën. Von është tamam mënyra se si qeveria Rama i bën gjërat, edhe majoranca e majtë që për mendimin tim, sidomos me teatrin kombëtar ka mëkate jashtëzakonisht të mëdhaja, shumë të mëdhaja.
domethënë të ngresh kartonin për të shkelur 9 nenet kushtetuese që të prish teatrin kombëtar dhe një pjesë atyre deputetëve dikur e kanë mbrojtur, kanë firmosur për mbrojtjen e teatrit kombëtar kur kryeministri ishte kryetar bashkie. Kjo është skandaloze. Atëre, Neritan, ka një ide sot nga profesorët Amfuga, akademiku mirë njohur, që çështja e teatrit kombëtar, në momentin që trulli i kalon qytetit, të zgjidhet me një referendum lokal. Ty si të duket? Pra që banorët e Tiranës... Referendumet... Në logjik është saktë kjo që kërkon profesor Fuga, vetëm se ligji për referendumet që kanë bërë këta, është si të mos bësh referendum. Se ne kemi konsultuar këtë gjë edhe me shumë njerëz specialistë të ligjit që janë afruar teatrit kombëtar dhe që na kanë këshilluar për shumë gjëra nga pikpamja ligjore. Ligji për referendumet që është tani në Shqipëri është si të mos bësh referendum. Domethënë është dhe i bie që nuk e di sa mund të funksionojë kjo nga pikpamja ligjore. Unë nuk jam ekspert ligjor. Por domethënë nga pikpamja logjike profesor Fuga ka shumë të drejtë nga pikpamja logjike. Por në qoftë se do t'i futeshim kësaj gjëje, për çfarë do t'i futeshim? Tani, për sa kohë ka vendosur në pjesë dërmuese edhe opinioni shqiptar që janë pro mbrojtjes së teatrit kombëtar, pra për mos prishjen e tij. Pjesa më e madhe e shqiptarëve thonë të mos prishet, të bëhet një iri diku tjetër etj. Siç duan dhe artistët, ëh, se është manipuluar edhe me këtë fakt, që shumica kanë thënë duam një teatr të ri diku tjetër dhe këta kanë marrë, kanë hequr atë pjesën diku tjetër, kanë mbajtur vetëm dhe thonë tani që në unanimitet artistët duan një teatr të ri. Unë i parë që duan një teatr të ri, por jo këtu. Ku të doni, bile 10. Pra, në qoftë se do të merremi këtë logjik, në qoftë se neve nuk do të marrim edhe vlerësimin e madh që i bëri Europa Nostra, dhe ju e dini se kush fare mirë kush është Europa Nostra. Europa Nostra është prej e vullnetit të bashkimit Europian, në një lojë kuptimi për trashgimin kulturor. Dhe për derisa dhe Europa Nostra, të atën kamtar e ka vlerësuar dhe do financoj restaurimin e ti, kjo tashmë është publike, jo vetëm si vlerë kombëtare e trashëgimis kombëtare shqiptare, por dhe europiane, do më thënë, unë nuk kuptoj çfarë duhet referendumi. Ne kemi një konsensus shumë të madh edhe së brëndshmi edhe së jashmi për ta mbrojtur këtë godinë, për ta restauruar, për t'i dhënë dignitetin që ka pasur. Atëherë për çfarë duhet referendumi? Dhe do shkonte shumë gjatë, do shkonte dhe zvarriste punën më tej. Në fakt, pra në logjikë jam dakord me profesor Fugun, po ajo është një gjë që referendumi është demokracia e drejtë për drejtë. Në këtë pikpamje duhet, por ju keni jashtëzakonisht të drejtë kur thoni që pa diskutim. Është e pamundur ta thrasësh referendumin me ligjin që është bërë aktualisht, se mund të psoj fatin e atij të referendumit. Në këtë sens të ligjit të plerave që kur u aprovua pastaj referendumi çdo gjë kishte marr fund, domethënë është kishte rënë eksakt. Pra atë thash Keli, në logjik jam shumë dakord me profesor Fugun. Por i bie që ai ligj që është për referendume tu të shkoj një vit e ca dhe sepse është i ligj si të mos bësh një referendum. Si ta zvarrisësh, ta shtysh, ta çosh atje, ta çosh këtu, po prit sa të vi ajo, po prit sa të vi kjo, domthon shkon shumë gjatë. Ndërkohë që dinamikat këtu janë dinamikat, ti e di në 2 vjet çfarë dinamika është. E shtuna ishte ashtu siç ishte. Shkoi ashtu siç shkoi, domthon një nga gjërat më të shqetësuara që mund të shihej, sidomos tani që ishte edhe koha e pandemisë, domethënë. Ju çfarë do të bëni konkretisht, domethënë çfarë plani keni, domethënë? Tani, strategjia që në fillim, kur filloi betejë për preqen e teatrit, ka qenë shumë e thjeshtë, po shumë funksionale. Jemi drejtuar institucioneve të shtetit shqiptar që kanë për detyrë ta mbrojnë prokurori, kontrolli i lartë i shtetit, avokati i popullit, për fat parlamentit, qeverisë ju drejtuam, për fat të keq dhe të mirë, njëkohësisht funksionoi vetëm presidenti dhe prokuroria nuk funksionoi, që është një nga detyrat e saj kryesore të ruaj institucionet kryerore. Ish prokuroria Marku asse vuri ujin zjarr fare. Pra, kjo që strategjia jonë, tu drejtoheshim ndërkombëtarëve dhe vazhdonim rezistencën shesh. Tani, ne betejen, po e kalujem edhe në betej të themi legale, në kuptimin që po qojmë një pas një akuza, ose mësakt, po qojmë për hetim në institucionet e reja të reformuara drejtësisë në SPAK, po qojmë pikërisht denoncimet tona që të fillojnë institucionet të merrin qik, të hetojnë një qik të kaldosh, ti hetojnë qik këto institucion shqiptare, bashkin, ta hetojnë qik për mos transparencë, për shumë e shumë gjëra tjera. Dhe denoncimet të tila, ne do fillojmë të bëjmë pikërisht të denoncime. Do denoncojmë njerëzit të cilët kanë shkeru ligjin, të cilët kanë abuzuar lishmërisht, kanë abuzuar
me votat në parlamentet tjere tjere, kanë abuzuar në bashki, duke shkelu ligjin si u ka dashur qefi, që të fillojnë një qik tash institucionet dhe të tregojnë vlerën e tyre të vërtet. Pra, do e vazhdojmë këtë luftë ligjore dhe rezistenca do vazhdoj këtu pa diskutim që po e po. Tani, keni tashmë, dhe më të gjitha nismat që ka marë Alianca për mbrojtjen e teatrit? Jo, më falë që ndërprerë. Po, më thuaj keli. Po, a keni ndërmend që të rifiloni jo, s'ka gjë. Të bime tuaja të gjdo në bas diteje atë që ka e keni bërë për më shumë se një vit deri sa shpërtheu pandemia? Po, momentet që do lejohen edhe të bimet e grupimeve të vogla, që do lejohen, sepse ne nuk duam, jemi përgjeshme, ne nuk duam që në këtë shesh të paktën të infektohet njëri, absolutisht. Momentin që do lejohen edhe ato të bime, ne do vazhdojmë si që kemi qenë për para pandemis. Ndërkohë që do vazhdojmë lajfet në përmi, ose mësak, si që kemi transformuar tani të bimin që e bën një person live vetëm në rrjetet sociale. Pra, në bazë të zhvillimeve, do organizojemi edhe ne, si që kemi bërë gjithë këtë kohë, sepse jemi qytetarë përgjeshëm që nuk duam të prishim asnjë rregull të dhënë. I përshtatemi. Të shtunën ju ishit të pranishim në protest? Por që mbështetjen e kemi të madhe, nuk diskutohet fare. Tek sheshi Skënderbej? Po, po. A ishit të shtunën, apo jo? Jo, jo, unë nuk kam qenë personalisht, sepse nuk ishte... Jo, sepse nuk ishte aleancat, shtunë ishte shëqëri civile. Jo, ishin të tjera ta që organizonin, po përqësja ishe gjithmon të teatrit, do më të revolta ishte gjithmon për teatrit. Se duke cikur teatrit tani po kthehet në pikën nevralgjike për rezistencën më të madhe, për rezistencën antiqeveritare. Absolutisht. Shiko, ne keli ju e di marë opinioni publik shqiptarë që neve këtë shesh, pra këtë hapsirën me të zy teatrave kemi këthyrë në një loj agoraje populore, ku jemi marë jo vetëm e problemat, si qytetarë, jo vetëm e problematikën e teatrit kombëtar, po jemi marë edhe me problematikat e mëdha që ka ky komb. Dhe faktikisht edhe nismat, edhe iniciativat që kemi marë ne, ka rezultuar shumë të mira, si që ndimat për tërmetin, që qytetarët e Tiranës, të gjitha njerëz mrekullueshëm që donin të jepnin ndihmën dhe kontributin e tyre për të ndihmuar të dëmtuarit të tërmetit, ndihmat i besuan teatrit kombëtar dhe u bashkisë dhe qeverisë. Po kështu edhe kjo nisma tjetër për ta ruajtur teatrin kombëtar edhe gjatë kohës së pandemisë brenda rregullave me distancim social dhe të reduktuar dhe kjo inspiroi dhe frymëzoi shumë qytetarët e Shqipërisë sepse treguan në një lloj mënyre forcën e rezistencës. Kjo rezistenca jonë gjatë për 2 vjet e 3 muaj dhe kjo ka frymëzuar shumë qytetar sepse kanë parë që këtu nuk ka interesa nga të gjithë ne. Këtu ka thjesht një idealizëm të pastër qytetar, patriotik pse jo, dhe kjo ka frymëzuar shumë qytetar. Dhe gjithë këto gjëra sigurisht që pushtetin abuziv e kanë vënë në siklet dhe kjo është evidente. Pra në një lloj mënyre kjo është kthyer në një shesh lirie. Një shesh fjales lirë, këtu kanë ardhur të majtë, të djatë, kanë folur, kanë shprehur mendimet e tyre, pra vetëm këtu nuk ka, po themi, censur. Dhe kjo e ka bërë këtë shesh që të gjeneroj edhe ide të mira. Dhe në një loj sensi, në një loj kuptimi, kjo është këthyër në një pishtar, të themi edhe të liris fjales, edhe demokracis, edhe të një patriotizmi, edhe të një dëshire për të reguluar gjërat qytetari në këtë vënd, sepse e dim fare mirë, kel ti e di shumë mirë se unë që demokracin nuk ta japim partit, as forcat politike, as grupimet politike. Demokracin e bën qytetari. Dhe kjo nuk e se po e thot në Ritani, e thot historie e njerëzimit që nga lashësia greke e deri mësot. Demokracin e vërtet e bën qytetari. Dhe ne pikërisht këtë jemi përpjekur, bëj dhe mendoj se ja kemi arritur qëllimit, sepse mbështetjen e kemi shumë të madhe, pa dashur me boqefin vetës, por gjithnjë më tepër njerëzit janë, jo vetëm për kauzës teatrit kombëtar, por e shikojnë këtë rezistencën tonë të gjatë, të vështirë, por edhe shumë të bukur, si një gjë që shumë gjenuine, shumë të pasër, shumë të papërlyer. Në i tanë të vërëndëroj shumë. Të vjen mirë, të shikojnë se si qytetarët. Faleminderit, dashur. Faleminderit që ndërhyre, faleminderit që mbërë dhe shpjegimet, sepse dhe unë vetë kisha ca gjëra të pa qarta, sidomos për pozicionin e aleancës për mbrojtjen e teatrit, sepse këtë fundjavë, jo gjithë shka është të nështu si që artikulove ti. Po, ka gjithmonë, në situatat tila keli ti edhi shumë mirë që ka edhe një loj
po themi jo informacionit sakt ose një lloj mbase nëse nuk dua ta teproj me fjalët, pastaj krijohet edhe një lloj mjegulli, një lloj gjëje, por prapë për mua un jam gjithmonë në mbështetjes çdo lëvizje qytetare për të kërkuar drejtat e veta. Jam për çdo lëvizje qytetare që mbron të drejtat e veta, të drejtat kushtetuese. Padyshim. Tunga nëritan gjithë mirat i dashur, ndërkohë që gjithë mirat.